Akti i kushtimit ndaj Ruzares. O Mari, mbretëreshë e Ruzares së Shenjtë, nënë e mëshirës dhe e dhembshurisë, në këtë muaj të bekuar të tetorit, ne të kushtojmë plotësisht shpirtin dhe trupin tonë, dhimbjet dhe gëzimet, shpresat dhe përpjekjet tona, nëpërmjet meditimit mbi misteret e shenjta të Ruzares sate, Bëj që të jemi të denjë të imitojmë atë që ato përmbajnë dhe të arrijmë atë që ato premtojnë, nëpërmjet Krishtit Zotit tonë. Amen. Litani e shenjtë e Zojës së Ruzares. Zot ki mëshirë, Krisht ki mëshirë, Zot ki mëshirë për ne. Krisht na dëgjo. Krisht na dëgjo me hir, Atë qiellor hyj, ki mëshirë për ne. Bir, shëlbyes i botës, hyj, ki mëshirë për ne. Shpirt i shenjtë, hyj, ki mëshirë për ne. Trini e shenjtë, një hyj, ki mëshirë për ne. Zoja e shenjtë Mari, lutu për ne. Nëna e shenjtë e Hyjit, lutu për ne. Virgjëresha e virgjëreshave, lutu për ne. Nëna e Krishtit, lutu për ne. Nëna e Kishës, lutu për ne. Nëna e Hirit Hyjnor, lutu për ne. Nëna më e pastër, lutu për ne. Nëna më e kulluar, lutu për ne. Nëna e papërlyer, lutu për ne. Nëna e dashurisë së ëmbël, lutu për ne. Nëna e këshillës së mirë, lutu për ne. Nëna e krijuesit, lutu për ne. Nëna e shëlbyesit, lutu për ne. Virgjëresha më e mençur, lutu për ne. Virgjëra e nderuar, lutu për ne. Virgjëra e lavdishme, lutu për ne. Virgjëra e fuqishme, lutu për ne. Virgjëra e mëshirshme, lutu për ne. Virgjëra besnike, lutu për ne. Pasqyrë e drejtësisë, lutu për ne. Fron i urtisë, lutu për ne. Shkak i gëzimit tonë, lutu për ne, enë e ndershme, lutu për ne, enë e shenjtë, lutu për ne, enë e nderuar virtytesh, lutu për ne, trëndafil i fshehtë, lutu për ne, kulla e Davidit, lutu për ne, kulla prej fildishi, lutu për ne, shtëpia prej ari, lutu për ne. Arka e Besëlidhjes, lutu për ne, Porta e qiellit, lutu për ne, Ylli i mëngjesit, lutu për ne, Shëndeti i të sëmurëve, lutu për ne, Strehë e mëkatarëve, lutu për ne, Ngushëllim i të pikëlluarve, lutu për ne, Ndihmë e të krishterëve, lutu për ne, Mbretëresha e ëngjëjve, lutu për ne, Mbretëresha e patriarkëve, lutu për ne. Mbretëresha e profetëve, lutu për ne. Mbretëresha e apostujve, lutu për ne. Mbretëresha e martirëve, lutu për ne. Mbretëresha e rrëfyesve të fesë, lutu për ne. Mbretëresha e virgjërave, lutu për ne. Mbretëresha e të gjithë shenjtërve, lutu për ne. Mbretëreshë e pa mëkat të zënë, lutu për ne. Mbretëresha e ngjitur në qiell, lutu për ne. Mbretëresha e Ruzares së Shenjtë, lutu për ne. Mbretëresha e paqes, lutu për ne. Qengji i Hyjit, që heq mëkatet e botës, na kurse o Zot. Qengji i Hyjit, që heq mëkatet e botës, dëgjona o Zot. Qengji i Hyjit, që heq mëkatet e botës, ki mëshirë për ne. Lutu për ne, o Nëna e Hyjit, që të bëhemi të denjë për premtimet e Krishtit. Lutja përfundimtare e Zonjës së Ruzares. O Mbretëreshë e Ruzares së Shenjtë, o Nënë e Hyjit, o Virgjër Mari, që je ngushëllimi i të pikëlluarve, Shpëtimi i botës dhe gëzimi i besimtarëve, na e dëgjo me dashuri lutjen që të bëjmë me gjithë zemër, e na jep hirin që të duam gjithnjë, të të shërbejmë besnikërisht, e të arrijmë lumturinë e amshuar në qiell. Amen.